Fjala ime sot ka të bëj me autostradën, por para se të filloj të çështja autostradës, duhet një përgjigje të shkurtër t'ja jap Dardanit. Edhe më herët në këtë kuvend ka pas akuza ndaj lëvizjeve vendosje, ndaj deputetëve të saj, për dallim prej atëherë tash po mungojnë qepet dhe rakia, por nuk o vetëm kjo dallim. Dallimi është se kjo dëshiron të duke si kur diçka personale, si kur diçka që bërën nga një debat i humbën, por nuk është ashtu. Është një projekt shumë i thellë. Dhe me qenë se është projekt shumë i thellë, unë premtoj që për këtë projekt do të flasim shumë hapun dhe detajisht. Kjo është një projekt i rrezikshëm dhe i hidhet. Projekti dështum për i cilit kanë mbetë vetëm pistkamat, por me qenë se është i dështum, së është edhe relevant më u marë tash me këtë punë. Prandaj unë po merrem me atë që ka është ma urgjente, po merrem me varfrinë e këtij vendi dhe me qytetarë që po ikin jashtë dhe me një çështje që është mjaft me rëndësi, është çështja e vendimit për me ndërtu autostradën e Dukagjinit. Ajo që ka kërkoj nga qeveria është që ta tërhiqë këtë projekt. Sa do që quhet autostradë Dukagjinit dhe lihet për shtypja që është investim për Dukagjinin, kjo është një projekt i dëmshëm. Unë jam dakord që të investohet në Dukagjin. Ne jemi dakord gjithë që të investohet në Dukagjin. Mbasë Dukagjini ka mbetë mbrapa zonave tjera të cilat janë zhvilluar më tepër dhe është investuar më tepër. Por, shumë më e mirë është që ato 1 miliard euro e ma tepër që janë të dedikume për autostradën në Dukagjin të investohen në zhvillim ekonomik në Dukagjin. Imaginoni që ka me ndodhë në Dukagjin në rast se për se cilën komun në cilën përshijet autostrada që ato investime në autostradë të azom 1 miliard euro nëse 200 milion pas kanë më investu në Gjakov për autostradë, që ato 200 milion euro me ishti në investim ekonomik, në zhvillim ekonomik, në Gjakov, në Ravec, në Deqan, në Istog, në Prizren, imaginoni që ka ndodhë për pak vite në ato komuna, pra do të kemi zhvillim të mamë ekonomik. Në momentin kur kemi një dëshprim te për të matë të qytetarve të cilë për donë të ikin jashtë. Dhe pastaj, pasi që të investojmë ato 1 miliard euro në Dukagjin, në zhvillim ekonomik, në bujtësi, në tjerat, në pika industriale, pastaj e bojmë edhe autostradën e Dukagjinit. Por nuk ka sens me shku drejt për drejt në autostradë në ndërkoqi, paralelisht me autostradën, njën miratu edhe projektet e zgjerimit rrugve ekzistuse. Pra rruga Prizren-Gjakov është projekti për më zgjeru rruga ekzistuse. Pse duhet me dhonë tash 1 miliard euro për me ndërtu rrugë paralele me këtë? Nëse në rrugën Prishtin po dujev, po zgjerot rruga, pse duhet me bo projekt për me bo autostradën derin Merdare? Pse duhet me hum paret, kur pedim shumë qartë që këto projektet autostradave ekonomin e Kosovës e kanë qitë në dy gojtë? Dhe është Kosova para falimentimit. Të mos harrojmë që kjo autostradë parashihet të shpronsoj toka në për toka bujtësore të cilat janë në komasacion dhe në nujitje. Ato janë të mbrojtura me ligjë. Qytetarët e Raovecit janë të rëshqetësum për këtë dhe kanë bërë peticion dhe ne i mbështesim. Sot isha te Berberi dhe a dini që kam tha? Më tha që gjëj dyti i ri që po vjen, po më thot, kjo është e qethme a fundit që po e bëj këtu se nuk thejnë a monë Kosovë. Ta marim seriosisht këtë dhe ato 1 miliard euro që i kini do për autostradë, drejtoni ka investimi, po ashtu në Dukagjin, në Gjakov, në Deqan, në Ravec, në Prizren, në Klin, në Istog. Atër do të kemi zhvillim, atër ka sens autostrada pas kësaj. Faleminderit.